Spak ka quar për gjykim dosje nda ishkru e bashkjaku të Himarës Jorgo Goro dhe 4 ishvardzve të ti. Referuar dosje së Spak i pandehur Jorgo Goro provohet të keq përdoruar detyrën 2 herë lidhur me tjetërsimin e pronave si kundër ka fshehur pasurit e ti. Në lidhje me episodin e parë, nga hetimi rezultoi se ish titulari i bashkisë Himar Jorgo Goro në bashkëpunim me drejtorin e menaxhimit dhe mbrojtjes së tokës pranë kësaj bashkie, të pandehurin Jerasim Obashi, më datë 18.3.2019 ka ndërguar një shkresë pranë ZVRPP-s Vlorë për qëllim regjistrimi të një pasurie bashkëngjitur së cilës ndodhej dokumentacioni i cili qartazi përmbante të dhëna të rreme, në një kohë që pranë kësaj bashkie ky dokumentacion ndodhej i mirë administruar dhe me të dhëna autentike të pasurisë ndarë me ligjin 7501. Po ashtu për episodin e dytë, Spak thot se nga hetimi penali, kryebashkiaku i Himarës dhe Vard City rezultoi plotësisht i provuar fakti se të pandehurit në bashkëpunim kanë konfirmuar një plan rilevimi me një vendodhje gjeografike të një pasurie krejtësisht të ndryshme nga ajo që i korespondon dokumentacionit pronësor. Madje kësaj pasurie të pandehurit i kanë dhënë një numër të ri të pabazuar në asnjë të dhënë fakti dhe krejtësisht në kapërcim të kompetencave që u njeh ligji. Ky plan rilevimi i konfirmuar nga të bashkëpandehurit ka shërbyer për të gjithë procedurën e zhvillimit të pronës deri në lëshimin e lejes së ndërtimit në emër të shoqërisë AGTCCSHPK. Të dyja këto pasuri, duke qenë se provohen të jenë krijuar si pasojë dokumentave të falsifikuara dhe veprimeve të tjera të kundërligjshme të funksionarëve publik, me kërkesë të prokurorisë së posaçme janë vendosur nën sekuestro preventive. Ndërkohë, nga hetimi penal thuhet në njoftimin e Spak, rezultoi plotësisht e provuar se Jorgo Goro është pronar faktik i një apartamenti prej rreth 81 metra shkatror në Tiranë, i regjistruar në emër të një shtetasi tjetër.